Shikues nderuar, ju përshëndes, mirë se vini në edicionin e orës 14 në ABC News. Në këtë moment ne do të shkojmë live me fjalën e Roland Bekos, që është kandidati i Partisë Demokratike për Tiranën. Ta shqiptare, në tërësi, të përfaqësohet nga një parti e majt apo nga partitë majta të kamufluara si djatha, që gjatë gjithë historisë së tyre politike kanë bërë pazare në kurisë të demokratëve duke përfituar prej tyre. Unë nuk mund të pranoj që djatha shqiptare të përfaqësohet nga lëvizje politike të cilat janë në një izolim total ndërkombëtar, pra të udhëhequra nga persona të cilët janë izoluar madje më shumë se sa vetë Enver Hoxha gjatë regjimit komunist. Më shumë, madje edhe Seramis Alia, sepse Seramis Alia në vitet 90, pak të në fund të viteve 80, fillim të viteve 90, ju dha mundësia për dalë nga Shqipëria dhe për takuar disa lider botëror. Shkoj në OKB, takoj Mitterrandin, shkoj në atë që sot njëtë vetë si OSB, në OSC, në Austri. U nuk mund të pranoj që djatha shqiptare të përfaqësohet nga lëvizje politike cilat janë absolutisht të ezauruar në kohën për shkak të korupcionit tyre. Ky do të ishte një turp dhe fatkeqësi për të ardhmen e Partisë Demokratike dhe djathës në Shqipëri. Vokacioni saj, arsyeja se përse kjo forcë lindi, ishin pikërisht vlerat perëndimore dhe alianca historike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kam këtu fjalën që për vitet 90. Vlerat cilat njerëz dhe politikanë të caktuar për interesat e tyre personale, kërkojnë dishkelin, duke kthyer të djathën shqiptare në një fole antiperëndimore në Shqipëri, dhe për çudi, duke i dhënë gjithë vokacionin, gjithë hapësirën të majtës shqiptare, e cila me vërtetësi ka ardhur në vite si properëndimore. Formimi im, historia ime personale dhe familjare, janë të mbështetura natyrisht mbi vlerat perëndimore. Edhe orientimi shqiptar është i tillë, drejt perëndimit. Kush mendon ndryshe, nuk mendon se Shqipëria mund t'ja dalë pa leatë tanë perëndimor, nuk kërkon një tjetër, versesa shkatrimin e sartë në saj, nëse mendon se vetëm duke mbështetur në forcat e veta, duke qenë të izoluar, do të mund që të ke fundit të integroj Shqipërinë në Evropë. Për këto arsye, i bëj thirrje të gjithë demokratëve të Tiranës, të gjithë atyre që kanë kontribuar që kjo forcë politike të rritet dhe të përfaqësoj vlerat më të mira perëndimore, të bëhemi bashkë në këtë rrugë apo në këtë rrugëtim të vështirë, por që ja vlen për të ardhmen e Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë. Tirana sot vuan makuterin e pushtetit dhe të korupcionit. Është e qartë se Tirana është bërë pothuajse një qytet i pajetueshëm. Korupcioni po ja merr frymën çdo hapësirë njerëzore. Në qendër saj nuk është më njeriu me të gjitha dimensionet e saj e veta sociale, kulturore dhe ekonomike, por interesat e pushtetit për të pasuruar një grush të vogël njerëzish të lidhur ngushtë këta ose këto grupe me njëra tjetrën. Pa dyshim që Tirana nuk përbën asnjë standard për të konsideruar për kryeqytet evropian. Pavarësisht pasadave mediatike që Erjon Velia dhe propaganda e tij mundohet të krijojë dhe të hedhë hyjsi. Mirë, kemi ndjekur në këtë moment edhe konferencën për shtyp të Enkeleda Libejajt, i cili po vazhdon me prezantimin e kandidatëve për zgjedhjet e 14 majit. Do të dëgjojmë të tjera informacione një ditë pas atentatit ndaj Top Channel. Policia ka vënë një shpërblim 100.000 euro për informacione mbi autorët e mundshëm. Çmimi i policisë i barabartë me shpërblimin e Big Brother është sinjali më i fortë se autoritetet nuk kanë asnjë informacion mbi motivet dhe autorët e mundshëm të saj. Policia ofron 100.000 euro për këto që ka informacione në lidhje me vrasjen e ndodhur pas pak mesnate në godinën në Top Channel, ku mbeti i vrarë Roja 61 vjeçar pa alkola. Në një deklarat për shtyp, policia e shtetit ka zbardhur të gjithë dinamikën e ngjarjes. Sipas policisë, ngjarja ka ndodhur rreth orës 12:30 të mbrëmjes, ku disa persona të cilët qëndronin në një automjet tip Range Rover,
kanë qëlluar me arm automatik drejt godinës së Top Channel. Më pas ata janë larguar me shpejtësi nëpërmjet rrugës dytësore të autostradës Tiranë-Durrës, përmes të cilës kishin ardhur. Vetëm 25 minuta mbas ngjarjes së ndodhur në Top Channel, shërbimet e komisariatit të policisë Kavaj kanë marrë informacionin për djegjen e një automjeti në autostradën Durrës-Rogozhin, në vendin e quajtur Përroi i Agajit. Ky mjet Range Rover Sport bashku me dy arm, zjarri Kalashnikov, që u gjendën brenda tij. Sipas policisë, përkasin autorëve të kësaj ngjarje. Makina mësohet se është vjedhur më datën 10 korrik 2020 në fshatin Tale të Lezhës, një shtetasi kosovar i cili ishte me pushime në këtë zonë, ndërsa targat e automjetit A456HC janë kallëzuar të vjedhura më datën 31 dhjetor 2022 në qytetin e Tiranës. Ndërkohë, ditën kur ndodhi atentati, policia e Florës ka shoqëruar ish-dhëndrin e Palkolës, Rojes që mbeti i vrarë. Robert Papçi ka mohuar të ketë lidhje me ngjarjen bashkë me ish-dhëndrin, u shoqërua edhe shoku i tij, Agustin Tonaj, dhe ky i fundit ka mohuar që të kenë lidhje me ngjarjen, të dy u lanë të lirë. Gati 3 vjet pas ngjarjes, policia vuri në pranga një 52 vjeçar të dyshuar si porositës i shpërthimit me tritol në një objekt në Shëngjin që ndërtohej nga Sipërmarsi Liman Gjoka. Për këtë ngjarje janë dënuar me burg Gerald Pajtani dhe Angli Stafuka. 3 vjet pas shpërthimit me tritol në objektin ndërtim të biznesmenit Liman Gjoka në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin, me urdhër të prokurorisë së Lezhës, policia ka vënë në pranga një person të dyshuar si porositës. Ai është 52 vjeçari Zef Kola, i cili akuzohet për veprat penale, shkatërrimi pronës me eksploziv, kanosje, prishje e qetësisë publike dhe armbajtje pa leje. Motiv dyshohet të këtë qenë konflikti që kanë dy biznesmenët me njëri tjetrin. Gjoka kishte nisur ndërtimin e një objekti aty pranë, ku kishte ndërtuar edhe Kola. Ky i fundit ka kërkuar që të mos ndërtonte pranë pasi do të ndikonte në shitjen e apartamenteve të tij, por Gjoka ka vijuar me ndërtimin pasi ka pasur leje. Si autor të vendosjes së lëndës plasë më herët, janë dënuar me burg nga gjykata e Lezhës dy autorët, Erald Pajtani me 4 vite burg dhe Angli Stafuka me 2 vjet heqje lirie. Dy të rinj kishin marrë përsipër kundrejt pagesës për të vendosur tritolin. Ata u identifikuan nga kamerat e sigurisë që kanë kapur mjetin e hyrje dhe pas vendosjes së tritolit, targat ishin hequr. Edhe në 2019 kishin vendosur një sasi tritoli në këtë objekt, ku dëmet ishin të vogla, ndërsa në 2020 nga shpërthimi u shkatëruan një pjesë e ndërtimit. Një punonjës i policisë në pikën kufitare të portit të Durrësit është vënë në pranga pasi ndihmonte personat e shpallur në kërkim të kalonin kufirin në këmbim të rushfetit. Niazir Xhepi, 57 vjeç, me detyrë kontrollore në portin e Durrësit akuzohet për kryerjen e veprave penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe shpërdorimi detyrës. Sipas hetimeve të kryera, rezulton se punonjësi i policisë, duke keq përdorur atributet që i jep detyra, lejonte hyrje-dalje të shtetasve që kishin dalesa për udhtimin në zonën Schengen në këmbim të lirave monetare, të cilat varionin nga 50 deri në 100 euro. Pak ditë më parë u arrestuan 6 punonjës policie në portin e Durrësit për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Gjykata e Elbasanit refuzoi kërkesën e prokurorisë për thirrjen e Gazmend Bardit si dëshmitar në procesin e brasjes së Pierin Çuvanit 2 vite më parë. Për këtë krim po gjykohet autori i dyshuar Arbër Papleka, ndërsa vazhdon pyetja e dëshmitarve. Gjykata e Elbasanit ka refuzuar kërkesën e prokurorisë për të thirrur deputetin demokrat Gazmend Bardi si dëshmitar në seancën e radhës për Arbër Paplekajn, i pandehur për vrasjen e Pierin Çuvanit në prill të vitit 2021. Sipas gjykatës, Gazmend Bardi mund të ishte thirrur më herët, por përderisa nuk është përfshirë në hetim, nuk do të thirret në këtë moment. Bardi, në atë kohë drejtues politik i Partisë Demokratike për Elbasanin, ka qenë i pranishëm në momentin kur ndodhi konflikti armatosur me pasoi vdekjen e Çuvanit. Vrasja ndodhi në 21 prill të vitit 2021, kur një konflikt mes dy grupimeve mbështetëse të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste degradoi në përdorimin e armëve. I vrarë mbeti Pierin Çuvani, mbështetës i Partisë Socialiste, ndërsa u vetë dorëzua për krimin Arbër Paplekaj, truproje drejtuesit politik të Partisë Demokratike në Elbasan, aso kohë Gazmend Bardit. Papleka ishte pjesë të ashtu quajtur strukture posaçme për mbrojtjen e votës, që ngriti në atë kohë Partia Demokratike dhe që u konfirmua publikisht nga veti sekretari i përgjithshëm i Selis Blu. Në seancën e radhës të gjyqit të Arbër Paplekajt, gjykata thirri si dëshmitar familjarët e viktimës, por ata nuk u paraqitën së bashku me avokatën mbrojtëse Rezarta Tahiri. Në procesin gjyqësor deri më tani janë thirrur 59 dëshmitar. Policia zbuloi në një fshat të Krujës një banesë të përshtatur për kultivimin e kanabisit, dy vëllezër pronar të banesës u arrestuan.
Këto janë pamjet e një banese në fshatin Qerek të Krujës e përshtatur për kultivim kanabisi. Policia zbuloi këtë ndërtesë ku ushtroi ky aktivitet i paligjshëm dhe dy vëllezër, pronar të shtëpisë, u vu në pranga si autor të dyshuar të kultivimit të kanabisit me llampa. Fation dhe Shpëtim Halili akuzohen për vepra penale, kultivimi i bimove narkotike dhe vjedhje energjisë elektrike. Sipas hetimeve paraprake të policisë, 32-vjeçari Fation Halili ka kryer lidhjen e paligjshme të energjisë elektrike, që shërbente për kultivimin e kanabisit. Banesa në pronësi të dy vëllezërve ishte e pabanuar dhe ata e kanë shfrytëzuar për të kultivuar drogën që më pas do të nxjerrin në treg për shitje. Në dy ambiente të banesës që ishin përshtatur për kultivimin e bimës narkotike, policia sekuestroi 268 bim kanabis, 51 llampa, aspirator, ventilator dhe pajisje të tjera që i shërbenin kultivimit në ambiente të mbyllura. Deputeti Dashnor Sula thot se Partia Demokratike nuk pretendon fitore në këto zgjedhje, sipas tij situata në Partinë Demokratike është kaotike dhe kjo forcë politike është më e përçarë se më parë. Deputeti i Partisë Demokratike Dashnor Sula tha gjatë një interviste për ABC News se ndjen keqardhje që Partia Demokratike po shkon e coptuar në zgjedhje. Sinqerisht, unë ndjej keqardhje për situatën të cilit është krijuar, që nuk e kam një informacion të sakt për sa i përket numrit të kandidatëve për të garuar në zgjedhjet e 14 majit, por sepse qendrimi im ka qenë i qartë, një qendrim të cilit bashkë me shumë kolegë të tjerë që në kushtin e rrethanave të cilat ndodhte Partia Demokratike, duke pasur parasysh këtë lloj problematike, do të ishte mirë dhe shumë korrekte që ne si Partia Demokratike të mos dilim të garonim me kandidat për kryetar bashkie, duke patur parasysh që jemi dy pjesë. Duke parë situatën kaotike, deputeti demokrat nuk ka pretendime për një rezultat pozitiv. Tani, gjithë kemi apeluar që jo për një, por edhe në 61 bashki, që ose fusim kandidatët, se votat jemi një palë, po themi prapë, ku të gjesh votat ju? Votat e djata, votat e opozitës, a i ndanë. Votat që është fundit, shumator aritmetike e votat e cilët mbledh. Atëherë kjo shumator aritmetik nuk del, sepse ndahet për gjysmë. Atëherë dy gjysma si mund një të plot në anën tjetër. Nuk ka logjik. Sula komentoi edhe rikthimin e Lulzim Bashës në politikën aktive dhe shtoi se 14 maj do të tregoj se cila po do ka më shumë mbështetje dhe cila do të jetë e ardhmja e saj. Kjo do ngjelet për të parë, zoti Basha është deputeti i Partisë Demokratike, ish kryetari i Partisë Demokratike dhe sigurisht ka të gjithë të drejtën e tij që të dalë edhe në fushat për deputeti i qarkut të Tiranës, edhe është normale që mund të zhvillojë fushat. Por unë mendoj dhe gjykoj që kjo do ngjelet për të parë, edhe prandaj po them që data 14 maj do të dajë shumë gjëra për të dyja palët edhe do shikohen pasaj kush kishte të drejtë, sepse në fund fundit vota është ajo që ndan gjërat ashtu siç ndodhi në 6 mars. Dashnor Sula tha se sot nuk po vuan vetëm Partia Demokratike, por e gjithë opozita, pasi është në krizë partia e saj më e madhe. Gjatë vitit të kaluar, emigrantët shqiptar sollën në familjet e tyre më shumë para se më parë. Banka e Shqipërisë thotë se remitancat janë rritur në nivelin më të lartë në 15 vite. Sipas ekspertëve, kjo lidhet me rritjen e numrit të emigrantëve. Qytetarët shqiptarë që punojnë dhe jetojnë jashtë vendit kanë sjell në Shqipëri 834 milion euro gjatë vitit 2022. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, kjo shifër rezulton të jetë më e larta gjatë 15 viteve të fundit. Në bazë të 3 mujorëve, vlera e remitancave u rrit më tepër në pjesën e 2 të vitit. Në këtë mënyrë, në 3 muajt e fundit janë sjell në vend 242 milion euro, me një rritje prej 10% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas Bankës së Shqipërisë, është vërejtur se rritja e dërgesave ka ardhur jo vetëm në kanale formale, si nëpërmjet sistemit bankar apo operatorëve të sistemit të transferimit të parave, por edhe në formën e prurjeve cash. Këto të fundit si rezultat i ardhjes së emigrantëve gjatë periudhës së festave të fundvitit. Ekspertët e lidhin rritjen e remitancave me emigrimin e profesionistëve, të cilët sigurojnë më shumë të ardhura. Kjo që është pozitive nga pikpamje e konsumit për familje shqiptare, për ata që janë pensionist, për ata që janë një moshë të caktuar, kjo do të thotë që fëmijët e tyre kanë sjell para nga shteti, nga vendet ku ata punojnë dhe jetojnë. Dhe kjo ka ndodhur në një masë më të madhe, jo sepse ekonomitë perëndimore po ecin mirë, por për një arsye shumë të thjeshtë. Në Shqipëri vazhdojnë që rinia të emigrojë.
dhe vetë vetiu, ndodhë që nëse ju jeni migrant që kanë 10, 15, 20 vjetë me më shumë një shtetit, si që është dalga e viteve 90, këta lojë imigrantës nuk janë imigrantë që sjellin realisht remitanca, sepse tashmë kanë vazhduar jetët e tyre. Këta në rastin më të mirë mund të sjellin të ardhur nga turizmi. Remitancët reale i sjellin imigrantët e freskët. Kjo gjë tregon në mënyrë indirekte që në Shqipëri masa e imigracionit është shumë e lartë dhe që të rinjtë dhe profesionistët nuk kanë gjetur mundësi në këtë vend. Në Shqipëri, një në katër familje marrin të ardhurat nga emigrantët. Janë gjithsej 220.000 familje që jetojnë me këto të ardhura në pamundësi të një tjetër burimi. Me disa ndryshime të vogla, Komisioni Ekonomisë miratoi projekt ligjin e tatimit mbi të ardhurat që parashikon tatim nga 15 deri në 23% për profesionistët e lirë. Ligji i ri hyn në fuqi nga 1 janari vitit 2024. Komisioni i Ekonomisë miratoi projekt ligjin për tatimin mbi të ardhurat. Në bazë të këtij ligji parashikohet tatimi 15 deri në 23% i profesionistëve të lirë. Aplikimi i ligjit parashikohet që të nisë në 1 janar të vitit 2024. Relatorja Blerina Gjulameti theksoi se tatimi i profesionistëve të lirë është e drejtë. Lexova nen për nen të gjitha ndryshimet, dhe po ashtu atë merakun që ju keni, që thoni që keni rënduar tatimin për ata që janë profesionistët e lirë, për ata që kanë shtresa e mesme. Nuk është kështu. Ne bëm që ata që kanë biznes të vogël dhe po ashtu ata që kanë studio që fitojnë miliona, tatoheshin një lloj. Dhe kjo s'ishte e drejtë. Atëherë, pse njëri që është i punësuar të paguhet me këtë nivel tatimin mbi të ardhurat, dhe ai që është i vetë punësuar se ka gjetur atë hapësirën e ligjit, të evadonte? Jo. Kjo gjë ka vendosur normën e drejtë të tatimit. Ministria Financave Delina Ibrahimaj tha se strukturat akomoduese do të vijojnë që të përjashtohen nga tatim fitimi deri në fund të 2024-s. Strukturat akomoduese, hotel resort me 4 dhe 5 syje status special, sipas caktimit të licitacionit të fushës turizmit, dhe që janë mbajtës në një marke tregtare të regjistruar të njohur ndërkombëtarisht brand name, kanë përjashtimin nga tatimi fitimi parashikuar sipas këtij paragrafi, i cili aplikohet për një periudhë 10 vjeçare për ato struktura, të cilat përfitojnë status special deri në 10 orë të vitit 2024. Ky parashikim do të mbetet në fuqi. Projekt ligji i tatimit të mbi të ardhurat pritet që të kalojë për miratim në parlament në seancën e ardhshme. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar se këto ditë do të futet për miratim në kuvend ligji që rikthen bastet sportive. Shefi i qeverisë tha se ky aktivitet nuk ishte kontrolluar dot, pasi edhe pse u ndalua, paraja e zezë qarkullonte ilegalisht në këtë sektor. Fundi të marrëzis, po i vjen fundi. Qeveria do të miratojë shpejt ligjin që rikthen bastet sportive, 4 vjet pasi ato u mbyllën me një operacion të zhurmshëm shtetëror. Së shpejti do të kalojmë më në fund për miratim, pasi të hyjë në këto ditë në procesin e konsultimit publik ligjin për aktivitetet e basteve online. Qeveria pranon se ky aktivitet, i ndaluar që nga janari 2019, ka vazhduar ilegalisht, edhe pse policia vazhdimisht ka goditur disa grupe. Jo vetëm ne, s'kemi mundur ta ndalim, por asnjë vend, përfshirë dhe vendet me kontroll të madh autoritarist, pasi është një lloj aktiviteti që shfrytëzon mundësit e pafundme dhe hapësira dhe pafundme të internetit. Kështu që në vend se ky të mbetet një aktivitet informal ku qarkullon edhe shumë para e zezë, të kthehet në një aktivitet të formalizuar ku të kenë akses kompanitë e mëdha ndërkombëtare, ku të ketë garanci për lojtarët në të gjitha aspektet. Kërkesa për rikthimin e basteve u bën nga federatat sportive, të cilat i u avun syrin këtyre parave dhe kërkuan që ato pastërtisht të orientoheshin në arkat e tyre. Të gjitha të ardhurat do t'i shkojnë sportit, do t'i shkojnë kulturës
dhe të shkojnë teknologjisë. E kemi përcaktuar shumë qartë në ligj që këto para nuk mund të merren dhe të shkojnë për të mbuluar nevojat tjera të qeverisë, por do të jenë të fokusuara vetëm këtu. Megjithëse plani i qeverisë nuk është për të rikthyer llotot poshtë shtëpive si dikur, por vetëm për bazat online. Deklarimet kryeministri Rama i bëri gjatë një ceremonie, ku nderoi me medaljen e mirënjohjes publike 7 sportistë, të cilët janë shpallur kampion të Shqipërisë në disiplina të ndryshme. Kryetari i komanduar i Partisë Demokratike, Enkeleda Libeaj, po vijon konferencën për shtyp e ndjekim. Qartësinë e tyre. Sigurisht ata kanë pasur ato dilemat e tyre që duke qenë në lokalitete të vogla, ambiente të vogla, ku e din për njëri tjetrin për vuajtjet e përbashkëta që ata kanë pasur me këdo. Që vendosin një moment caktuar të ndronte logo, tua bënin dhe ata ofertën për ditë atje me njëri tjetrin. Pra dhe gjitha këto arsye ishin ato që po na çuan në këtë situatë. Megjithatë, ajo se çfarë unë dua t'ju them është që e një marë përsipër me zotin Bejko që bashkisë më të madhe, metropolitë Shqipërisë, gjysma e shqiptarëve jeton këtu. Dhe ku zgjedhjet asnjëherë nuk janë lokale në kuptimin klasik, por se këtu po përfshihen interesa vetëm lokale, por edhe të politikave qendrore, paraqitim zotrin në të majtime. Besoj këtu do të jetë edhe betejë ideve në fakt. Këtu do të jetë edhe farktimi i prezantimit të qasjes son në aspektin e administrimit lokal, e zoti Bejko është eksperti më i mirë lokal i zgjedhjeve lokale dhe i pushtetit vendor në Partinë Demokratike, po pa mohuar sigurisht edhe përballjet politike në këtë rast. Po procedurat tona vazhdojnë, kanë qenë rreth 20 kërkesa për kandidime në zgjedhjet lokale, si që thash, disa prej tyre zgjodhen edhe me kërkesën time që të bëni një zgjedhje të sakrifikuar për të mirën e njerëzve. Procedurat vazhdojnë ndërkohë. Kasafortat nuk do të gjeni kur në këtë seli. Ju lutem. Procedurat vazhdojnë, unë ju thash, ja rreth 20 të depozitim. Ne kemi respektuar të gjithë procedurën tonë, procedurat vazhdojnë në KQZ dhe në KZZ. Do t'ju sqaroj një gjë të thjeshtë në aspektin teknik. Përveç KQZ-s nuk u depozitohen kandidimet e bashkive të mëdha, në bashkitë e vogla ato depozitohen në KZ-t lokale. Kështu që ju keni gjithë të drejtën dhe mundësin ligjore për të marrë atij informacionin. Tjetër? Më falë se kuptova pyetjen? Sepse vazhdon procedura në fakt. Dhe unë ju flas. Ju flas, opra, rreth 20 janë depozituar. Procedura për plotësimin dhe verifikimin e gjithë dokumentacionit zhvillohet në dorë të strukturave të KQZ-s për një numër rreth 11 bashkitë mëdhaja dhe për pjesën tjetër nga KZAZ, Komisionet Zonale të Administrimit Zgjedhor. Besoj që serioziteti i asaj se çfarë prezantuam nuk mund të ulet në nivele tjera. Ajo se çfarë presin qytetarët, unë besoj që është kjo që e tha zoti Bejko, e tha zonja Papa, po e them përsëri. Ne kuptojmë realisht edhe njëherë vështirësinë që kemi pasur. Por ajo se çfarë qytetarët presin që të kenë një ofertë e cila të jetë jashtë korrupsionit, jashtë krimit, jashtë metastazave të politikës vjetër, një ofertë sinqertë,
një ofert njërzore, një prezentim të til, pikrisht atë të cilët u ka munguar shqiptarve. Ne, Partia Demokratike, bas gjithë ati kalvari të gjatë, jemi në këtë situatë dhe ofrojmë pikrisht këtë qasje të re, këtë mundësi, këtë alternativë, e ofrojmë në Tiranë dhe në një sër bashkisht të tjerë. Ua thash, nuk janë të rejqur, nuk janë të rejqur nga gara, por se dy prej tyre, ua thash, në Kurbin, edhe në Lezhë, bas edhe, si pas udhëzimeve të kryesisë, edhe mbas diskutime që kanë parë me mua, kanë bërë këtë zgjedhje. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, por më tepër lajme dhe informim në kohë reale, unë ftoj të vizitoni webfaqen tonë abcnews.al ose mund të na dëgjoni në valët e radios ABC 105 FM. Faleminderit për vëmendjen, bashkë më pafshim.